Brenda Bigut, po qoftë edhe ndoshta të kuptohen aq mirë sa kuptohen ata që janë këtu bashkë. E mendon këtë si sfidë edhe mendon që ki me te kalu? Nuk besoj që do jetë sfidë, se unë e kuptohem shumë mirë me shqiptarët, edhe. Po ndoshta është edhe kultura dhe mënyra qysh janë rritë, që ndoshta edhe kanë me pas banorë të tjerë, nëse veç se të kemi në Big, që s'ka me të konsideru, ka me pas rrethin e vetë edhe kanë me luftu bashkë. I ke mendu gjitha këto, e ke mendu strategjinë që ke me përdorë? Po, normal. I kom mendu gjitha gjanat, i kom mendu se që mund me ndodhë, se i kam po normalisht gjithmonë Bigun, po strategjinë e kam gati, po nuk mund ta tregoj, sepse duhet ta shohin gjithë, se është një surprizë. Po vetëm një gjë që du me tregu është se do jetë një mix prej Big Brother VIP Kosova 3, 4 dhe Albania kur ka qenë Luisi. Kështu që do jetë një Luis, një Drilon dhe një Londrim, do jenë një mix. Kështu që më Ma shumë nuk po perfekt, ja more. Nuk po flas më Po shumë. shpresoj që ki me hy.